Përshëndetje të nderuar shikues, tema për të cilën do të flasim me mysafirët përmes linjeve direkte ka të bëjë me menaxhimin e pandemisë në spitalet rajonale të vendit, kapacitetet me të cilat operojnë këto spitale, fluksin e pacientëve, por edhe sfidat me mungesë të stafit mjekësor. Se me çfarë plani për menaxhimin e resurseve njerëzore, infrastrukturore, po operojnë Spitali Rajonal i Prizrenit, Gjakovës, Pezë, Vushtrrisë, Ferizajt e Mitrovicës, do të flasim me drejtorët të këtyre spitaleve. Tani në linjë direkte kemi drejtorin në Spitalit të Ferizajt jeton Zeqiri. I nderuar, nëse më na dëgjon? Po. Fillimisht faleminderit për kohën. Faleminderit për ju për ftesën. A mund të na thoni më zgjanemisht se si po menaxhoni me situatën e pandemisë, por edhe me të gjitha repartët në spitalin tuaj? Po, fillimisht një informat ne si region Ferizajt, me rastin e shfaqjes së pandemisë të bërë publike nga organizata botërore e shëndetësisë, menjëherë kemi filluar të zbatojmë rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe SHSKK-s dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Mirë po, krahas këtyre, ne kemi filluar menjëherë dhe kemi bërë një grup të ekspertëve profesionistë, ku në kuadër të këtij grupi kemi ftuar edhe punëtorët shëndetësor të cilët kanë qenë në penzion, mirë po kanë qenë edhe drejtorët e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, në mënyrë që niveli profesional i rekomandimeve të jetë në koordinim me gjendjen e krijuar. Gjithashtu, në kuadër të zyrës së kryetarit të komunës, kemi krijuar edhe një shtab të emergjencës për menaxhimin e kësaj situate, gjithmonë që të jemi në një vit të bashkëpunimit të ndërthjellët për trajtimin e kësaj situate. Ju e dini se Ferizaj tashmë ka 90 raste pozitive, ka mbi 300 persona të cilët janë kontakt me pacientët në fjalë dhe menaxhimi në komunën tonë ka qenë shumë i mirë në favor të çështjes organizative, mirë po në momentin kur jurisdiksioni komunal, por edhe shtetëror, domethënë ka qaluar tek kampi Bonstil, për arsye se është bazë ushtarake dhe nuk i përfillet faktikisht jurisdiksionit tonë dhe marsi ka qenë ajo koha ku është bërë lidhshmëria e ndërrimit të ushtarëve dhe qarkullimit të stafit lokal për bartjen e këtyre ushtarëve ka qenë dhe në këtë mënyrë ka filluar përhapja e virusit në komunën tonë. Zotëri Zeqiri, sa infektolog i keni, sa mikrobiolog dhe epidemiolog në spitalin tuaj? Sa i përket spitalit të Ferizajt, spitali ka një kapacitet prej 110 shtetërve. Ne, si spital, nuk kemi repart infektivës, mirë po i kemi 2 infektolog të punësuar. Njërin e kemi dërguar me kërkesë të drejtorisë të SHSKK-s, i cili doktor është duke punuar në klinikën infektive në Prishtinë, ndërsa doktori tjetër është vetëm në kujdestari atje. Ju siç e dini, trajtimi i pacientëve me COVID-19 bëhet vetëm në klinikën infektive të qendrës klinike universitare. Dhe momentin kur kapaciteti i tyre te kalon, atëherë është para po klinika e pulmologjisë dhe dermatologjisë dhe në qoftë se këto resurse mbushen, atëherë do të fillojmë në për regione. Ne si spital kemi bërë ndarjen e 2 reparteve, repartit të internos që i përgjigjet problematikave apo ka ngjashmëri me smundjet përkatëse dhe pediatrin, gjithashtu si hapësirë i kemi siguruar 60 boca të oksigjenit me monitoring përcjellës, i kemi bërë një përgatitje të stafit në formë të shkruar si plan B, kështu që jemi përgatitur sa i përket trajtimeve që i takon nivelit sekondar, aspekti medikamentoz, suporti me oksigjenoterapi, mirë po për trajtim për ventilim mekanik, do më thonë gjithmonë është qendra klinike universitare.
Nderuar, nëse rritët numri i pacientëve, ju thatë se keni futur në funksion edhe disa reparte si ajo e pediatrisë, si mund të funksiononi me një menaxhim me të cilin nuk keni staf të mjaftueshëm sa i përket epidemiologëve? Jo, na kodër qyteti Ferizajt ka Instituti Kombëtar të Shëndetit Publik me Regionin e Ferizajt, po nuk është në kodër të spitalit, është drejtorinë e veti, do më thonë ekziston atje ekipi, mirë po ne në kodër të shtabit emergjent jemi të bashkuar dhe jemi duke funksionuar si një njësi të vetme. Ndërsa trajtimin mas diagnostifikimit, mas testimit, do më thonë bëhet nga klinika infektive. Ne i posedojmë vetëm 2 doktorat të specialistë infektologjisë, mirë po punën për të suportuar në këtë drejtim mund të bëjnë edhe internistat. Si plan B, në momentin e përshkallëzimit të situatës, ne kemi staf të mjaftueshëm sa i përket kësaj çështje. Mirë po, nivel të kodit të shtabit emergjent të qytetit të Ferizajit, ne kemi identifikuar edhe një objekt i cili është objekt i sapo ndërtuar, por jo i funksionalizuar, që është Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, që është në një hapësirë shumë afër spitalit, i cili ka një kapacitet për 120 shtetër. Ne kemi bërë një plan, e kemi dorëzuar në Ministrinë e Shëndetësisë, mirë po për momentin nuk është e nevojshme për arsye se ne siç e dimë, tash 56 pacient janë duke u trajtuar në klinikën infektive, mirë po kjo është gjithmonë menduar si përshkallëzim i situatës. Zotri Zeqiri, cila do të jetë kërkesa juaj për qytetarët e komunës tuaj? Është një kërkesë e vetme. Ferizaj mund të jetë shembull për mos respektimin e faktoreve epidemiologjik. Konkretisht shkputjes së zinxhirit duke respektuar vetizolimin. Faktikisht masa disiplinore të cilat i rekomandon Instituti jon i Kombëtar i Shëndetit Publik. Po shihet që me rastin e mos koordinimit, siç është rasti me Bonstilin, na ka dalë situata pa kontrollës dhe ne jemi detyruar që me një shpejtësi kohore të bëjmë vetë izolimin, të identifikojmë personat e kontaktit dhe në këtë mënyrë kemi futur situatën në kontroll. Andaj, çdo respektim i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, duke mbajtur distancën, higjienën, duke qëndruar shpejt, do me thonë janë këto vetme masë parandaluese e përhapjes së virusit. I nderuar, faleminderit shumë për kohën, për gjitha këto informacione dhe ju dëshirojmë shëndet dhe punë të mbarë. Faleminderit. E një tani nga Ferizaj do të kalojmë në Gjilan për të kyçur në linjë direkte me drejtorin e Spitalit Rajonal të Gjilanit Nusret Hajrullahu. I nderuar, nëse po na dëgjon? Po, ju dëgjoj. Faleminderit për kohën. Ju faleminderit dhe juve për ftesën. Si është gjendja në spitalin tuaj? Me çfarë masa po operoni dhe a keni një plan operativ në këtë kohë të pandemisë? Po, ne jemi duke vepruar konform rrethanave të cilat janë paraqit pas pandemisë koronavirusit, kështu që në respektim të plotë të rekomandimeve të dala nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, është bërë reduktimi i shërbimeve mjekësore të cilat ofrohen për rastet ambulantore, kurse në reparte punohet me orar të rregullt të punës konform kujdestarisë dhe gatishmërisë, kështu që ne momentalisht ofrojmë vetëm se shërbimet emergjente të cilat ka nevojë pacientët që paraqiten në Spitalin e Përgjithshëm Gjilan. A keni staf të mjaftueshëm mjekësor, a keni epidemiolog, mikrobiolog dhe infektolog? Mbas të organizimit të Spitalive të Përgjithshme të Kosovës, Spitali i Gjilanit ka vetëm se 6 infektolog, kurse sa i përket epidemiolog, mikrobiolog dhe profile tjera janë të inkuadruar në Institutin e Shëndetit Publik, gjithsesi në Institutin Rajonale të Shëndetit Publik këtu në Gjilan. Ndërkaq kur jemi të trajtimi i pacientëve, a jeni të pajisur me masa mbrojtëse, me trajtim adekuat?
por ne veç paraprakisht kemi pas fillu përgatitjes pasi që kishme alarm se mund kjo pandemi të përfshin edhe shtetin tonë gjithësisht edhe qytetin tonë, kështu që paraprakisht kemi pasiguruar sasi të nevojshme të maskave, gjithësisht të mjeteve tjera mbrojtëse personale dhe kolektive. Kështu që aktualisht jemi të furnizuar mirë me falë operatorëve ekonomik të cilët i sigurojnë përmes buxhetit vetanak. Gjithashtu një pjesë të furnizimit kemi marrë nga banatorja qendrore e Ministrisë së Shëndetësisë dhe nga banatorja qendrore e Shërbimit Spitalor të Kosovës. Kur jemi të sfida e pandemisë, me çfarë sfida po përballeni si Spitali Rajonal? Po ne aktualisht jemi kemi organizuar shërbimin e infektologjisë me kujdestari 24 orëshe. Kemi organizuar shërbimin e pranimit të ambulancës specialistike në një tendë e cila praktikisht na mundson një punë më të lehtë rreth triazhimit, diagnostifikimit të dyshuarve të cilët vijnë prej qendrave mjekësisë familjare Vitika, Menic, Gjilan. Kështu që nuk kemi aktualisht ndonjë vështirësi e cila na pengon për mbarvajtjen e punëve rreth këtyre pacientave. Kur jemi të plani për menaxhimin e resurseve njerëzore dhe infrastrukturore, ju thatë se nuk jeni edhe keq me këtë situatë. Cila do të ishte kërkesa juaj që nëse vazhdon të rritet numri i pacientëve të prekur me Covid? Por ne po përballemi për herë të parë me një pandemi të llojit të këtillë, kështu që edhe reparti i smundjeve infektive nuk është i dizajnuar me infrastrukturë për izolim të plot adekuat të këtyre pacientëve të cilët faktikisht ne i kemi 28 shtretër në repartin e smundjeve infektive, por aty ka dhoma që në 2-3 shtretër nuk ka dhoma të cilët janë apostafata të dizajnuara me toalete, me gjitha kërkesat që duhet për një izolim të mërfill të pacientit. Kështu që kjo ne që posedojmë është një çështje që imponohet kashir rrethanave nëse veç do të ketë për masa më të mëdha të infektuarve, atëherë ne do të jemi disponim me këto rrethana të cilat ofron infrastruktura e tanishme. Cili do të ishte mesazhi juaj konkret për qytetarët e komunës tuaj? Mesazhi im do të ishte mesazhi për cilët kanë të punë përmes media dhe institutit kombëtar shëndet publik. Rrini në shtëpi, respektoni të gjitha rekomandimet e dhëna, përmbajuni masave mbrojtëse të cilat janë të rekomanduara, sepse vetëm se kështu do t'ja dalim së bashku që të kemë më pak të infektuar nga kjo sëmundje dhe pasojat do t'jenë më të vogla. Nëse ja dalim bashkarisht, atëherë do t'jenë fitues kashi kësaj pandemie. I nderuar, faleminderit për kohën, gjitha këto informacione, ju urojmë shëndet dhe punë të mbarë. Ju falenderit edhe ju. E tani rikujtojmë se ka shkuar në 604 numri i përgjithshëm i të prekurve, të infektuarve me Covid-19 në Kosovë. Prej tyre 128 persona janë shëruar dhe 18 kanë vdekur, të cilët kanë pasur edhe sëmundje të tjera shoqëruese. Lajmi i mirë është se mbrëm ishte nga testimi i 191 mostrave të marra nga klinika infektive, gjurmimi i kontakteve të rasteve në terren, si dhe nga karantina në qendrën studentore, pozitiv kanë dalë vetëm 6 persona, ndërkaq janë shëruar 5 të tjerë. E ne tani sjellim në vazhdimsi kronikën nga Peja të përgatitur nga kolegu Islam Haxhiu. Krahas menaxhimit të situatës me pandemin Covid-19, Spitali Rajonale i Pejës është i përgatitur edhe për pranimin e një fluksi më të madh të pacientëve, nëse kjo i kërkohet nga QKUK-ja dhe Instituti i Shëndetësisë Publike. Ky spital ka në dispozicion një repart të tërë të pajisur me 24 shtretër. Tani në këtë moment, domethënë pas një riorganizim, ne kemi komplet katin e dytë të reportit të smundjeve të moshkrive dhe tuberkulozit, që ka një kapacitet për 24 shtretërve dhe janë 24 dhomave, ku secila dhomë është e pajisur edhe me banja, edhe me toalet,
në thonë më mrenda dhomës, që plotëson të gjitha standardet. Në rast të shtimit të këtij numri mbas të riorganizimi, atëherë mrenda 2 orëve ne do të arrijmë që të riorganizojmë edhe katin e parë në kuptimin e transferit të pacientëve në njësi në raporte të tjera dhe aty numri i shtretërve është po ai njëjti me të njëjtat kushte. Në funksion të këtyre përgatitjeve janë edhe resurset humane apo kapacitetet e mjaftueshme njerëzore të organizuara sipas planit të veprimit COVID-19 hartuar këtyre ditëve. Mendoj që resurset humane në këtë drejtim janë ato thelbësore për faktin se ato pa ato nuk mund të realizohet asnjë projekt dhe në këtë drejtim ne kemi bërë një reorganizim të orarit punës së personelit në kuptim që kemi organizuar ekipe, 5 ekipe të infermierëve, të cilat janë në gatishmëri që në rastin e rrëmjes së ndonjë ekipi në izolim, është ekipi 2, është ekipi 3, është ekipi 4 dhe në këtë drejtim jemi mirë. E për të rezultuar e gjitha kjo me sukses, Dresha i thot se në kuadër të këtij plani të hartuar nga ekspertët shëndetësor janë parapart të gjitha masat parandaluese të infeksionit të mundshëm, masa këto të përcaktuara nga Instituti i Shëndetësisë Publike. Kthehemi për të kyçur me drejtorin e Spitalit Rajonal të Pejës, Skënder Dreshaj. I nderuar, nëse më na dëgjon? Po, shumë mirë. Faleminderit për kohën. Ju lutem. E dim që jeni në fluksin e punës dhe si po menaxhohet pandemia COVID-19 në të gjitha repartet në klinikën në spitalin tuaj? Patjetër që spitali në këtë situatë është i orientuar në përmbushjen e obligimeve si institucion shëndetësor i nivelit dytësor që nënkupton në një anë ofrimin e shërbimeve shëndetësore për të gjithë pacientët e komunës së Pejës, po dhe regionit, që janë përgjegjësi e spitalit tonë dhe në anën tjetër edhe angazhimi i spitalit të menaxhimit të situatës e krijuar me rastin e pandemisë me COVID-19 dhe mund ta vlerësojmë se situata për momentin fal angazhimit dhe përkushtimit të punëtorëve shëndetësor qasjes shumë bashkëpunuese është e menaxhueshme dhe në këtë drejtim mund të themi se spitali me gjitha kapacitetet e tij edhe njerëzore por edhe teknike infrastrukturore është në ofrim të shërbimit shëndetësor për të gjithë qytetarët e regionit të Pejës. Me çfarë plani po menaxhoni me resurset njerëzore dhe infrastrukturore? Patjetër që menaxhimi i resurseve njerëzore e infrastrukturave teknike paraqitin bazën për menaxhimin e një situate të tilla. Në këtë drejtim ne si spital kemi hartuar një dokument formal zyrtar i cili në veti ngërthen të gjitha aktivitetet e nevojshme domosdoshme në drejtim të menaxhimit të këtyre resurseve. Dhe në bazë të këtij plani ne kemi pas për synim dhe për qëllim që të krijojmë një strukturë tillë të organizimit i cili kishte me menaxhu ato që quhet kontakt i afërt me pacient me persona të dyshim dhe rrjedhimisht edhe me eliminu mundësinë e infeksionit qoftë të personelit shëndetësor apo të gjithë pacientëve të cilat frekuentojnë spitalin në këtë kohë të pandemisë. Dhe në këtë drejtim ne në bazë të këtij plani kemi bërë një organizim të tillë të punës së stafit shëndetësor, të ndarë në grupe dhe në ekipe në kuptimin se secili prej reparteve për çdo ditë organizon një numër të mjaftueshëm të personelit shëndetësor i cili do të ishte në gjendje që të përmbushë të gjitha ato kërkesa, nevojat pacientëve kur janë në pyetje shërbimet shëndetësore permanente të cilat ne i ofrojmë dhe në anën tjetër kemi caktuar ekipe të posaçme kujdestare të personelit shëndetësor, të cilat janë ndarë në 5 grupe që nënkupton që secili grup ka për detyrë që në pikat kyçe, pikat neuralgjike, siç është pranimi në emergjencë, trajtimi në raportet e ndihshme të jetë i gatshëm që të përgjigjes çfarë do situate që mund të rezultoj me paraqitjen e ndonjë rasti të dyshim që kërkon trajtim. Po ashtu, ky plan parasheh edhe një pranim, një rrugë të pranimit të pacientit
në spitalin tonë, duke filluar që nga triazhimi, më pastaj procedurat diagnostike, trajtimi dhe lëshimi dhe lëshimi pacientit të trajtuar. Dhe kjo rrugë e menaxhimit të procesit të trajtimit të pacientëve nënkupton një ekzistimin e një njësie të posaçme në kuadrat e spitalit në urgjencë, ku ekipet e personelit shëndetësor pajisur me gjitha pajisjet e nevojshme në bazë të protokolleve të organizatës botërore shëndetësisë, Institutit Kombëtar të Udhëzimeve të Ministrisë Shëndetësisë, për cilë atë ne nëpërmes të shërbimit spitalor klinikun universitar njësi e cilës ne jemi. Zotëri Dreshaj, cilat do të jetë kërkesa juaj drejtuar institucioneve për ta menaxhuar tutje këtë pandemi? Unë mendoj se është përveç kërkesave që janë të arsyeshme, që konsistojnë kryesisht në mbulimin me materiale për mbrojtje personale, mendoj që edhe spitalet në kuadër të buxhetit të tyre që kanë, që është po ashtu pjesë e buxhetit të Ministrisë Shëndetësisë, do duhet që mjetet e veta të riorientojnë në kuptim të përmbushjes së këtyre kërkesave dhe ne në bazë të plani operativ që i kemi parapar në menaxhimin e situatës COVID-19 kemi hartuar edhe në implikimet buxhetore për menaxhimin e kësaj pandemie dhe ne tani këto mjete tona të buxhetit i kemi riorientuar në drejtim të përmbushjes së këtyre kërkesave dhe mund të themi që ja kemi arritur që të jemi të pajisur me ato që është domosdoshme në kuptimin e krimit edhe të mosave të sigurisë, qoftë për personelin shëndetësor, qoftë për pacientët, po ashtu edhe në krimin edhe të terapisë bazë, e cila është e nevojshme në këto situata. Por arsye se duhet të jemi të vetëdijshëm se në këtë situatë nuk mjafton vetëm të bësh kërkesa, por që duhet që me ato mundësi që i kemi që nuk kuptojnë që është tani më e ditur që mundësitë tona, edhe materiale, po edhe mundësitë tjera infrastrukturore janë të kufizuara. Drejtor, të falenderoj për kohën, për gjitha këto informacione dhe ju urojmë shëndet dhe punë të mbarë, pasi që nga Peja duhet të kalojmë në Gjakov. Faleminderit juve. E ne tani do të lidhemi direkt me drejtorin e Spitalit Rajonal të Gjakovës, Hilmi Shala. I nderuar në studion Gjën. Përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit për kohën. Si po menaxhoni me pandemin COVID-19 në Spitalin Rajonal të Gjakovës? Realisht deri tani kemi shkuar mirë. Kemi pas një fat si institucion që kemi pas fillimisht një infermier, i cili ka rezultuar pozitiv. Nga kontakti i jashtëm që ka pas me një pacient ose me një qytetar komunist tonë, i cili ka ardhur nga jashtë dhe nga lidhja që ka kriju ky infermieri jonë me atë personin, ka arritur që infeksionin ta bartë në brenda, ku infermieri dhe gruaja e tij kanë punuar në njëjtin institucion, domethënë institucionin tonë. Mirë po, kemi marrë masat e menjëhershme duke izoluar gjitha pikat e kontaktit, kemi testuar punëtor shëndetësor. Realisht kena arritur që ta izolojmë infeksionin. Kur jemi të situata izolimit të infeksionit, si është situata me stafin mjekësor e po ashtu me pacientët cilët janë në spitalet dhe konkretisht në repartet e spitalit juaj? Pacient nuk kemi që janë me COVID. Jo me COVID, po mëse mundje të tjera me ankesat të tjera. Po, gjithë pacientët që i drejtojnë institucionit tonë e morin shërbimin e duhur. Asnjë pacient nuk guxon të kthehet mbrapa. Ne nuk kemi vetëm COVID-in, ne kemi edhe sëmundje tjera. Përveç raste kirurgjike që janë të ftofta, si quhen operacionet elektive, ato janë të pezulluara përkohësisht, ndërsa pacientët me gjitha sëmundjet tjera e marrin shërbimin e duhur. Janë koordinuar në atë formë që çdo pacient duhet të merr palët ose njerëzit që nuk kanë nevojë të hyjnë në institucion, ata mbesin jashtë. Gjithë shërbimi kryhet në institucion, duke marrë smurin të dera, duke kryer shërbimin, duke nxjerrë jashtë, pa hyrë personat që nuk janë të autorizuar ose personat palë të jashtme. E dim që keni një bashkëpunim me klinikën infektive, por si qëndroni me stafin mjekësor adekuat sa për këtë pandemisë me mikrobiolog, epidemiolog dhe infektolog? Momentalisht ne kemi vetëm një infektolog. Epidemiologët, mikrobiologët janë të kyçur pranë institutit kombëtar
rajonal që është aty në Gjakov. Janë të kyshë me një grup edhe ata me nerës bashkarisht. Në infektiv kena kriju ekipen kujdestar 24 orë, është komplet reparti infektives me 30 shtetër në dispozicion nëse ka nevojë që të shpërndahen pacientët në rajonin. Kena përgatitur edhe repartin dermatologjisë me 8 kreveta. Kena përgatitur, do me thonë, gjitha përgatitjet e duar sipas rekomandimeve të institutit ministrisë janë zhbërë me punë. Cilat do t'jenë kërkesat tuaja karshi pandemisë nga institucionet gjetse, nga zinxhiri i shëndetësor i Kosovës që ta menaxhoni tuqe situatën? Në këtë kohë kërkesat vllaz kemi vetëm një kërkesë, sipas mundësive të cilat i ka instituti, punëtorët shëndetësor të jenë prioritet, të bëhen testime kohëpasfueshme, jo vetëm kur kanë shenjë klinike, por duke ditë që janë mballë të detyrës, sidomos për shembull reparti i emergjencës ku është pika hyrëse e pacientëve, të testohen kohë pas kohë se reparti infektives, do të ishte mirë që jo që kanë shenja klinike, po të bëhet një rutinë e punës testimet e këtyre punëtorëve. Ndërkaq sa i përket respektimit të masave të ndërmarra edhe nga institucionet e vendit, por edhe nga thirrjet e OBSH-s dhe IKSHP-s, cila do të jetë kërkesa juaj karshi qytetarëve të komunës tuaj? Deri me tash, qytetarët e Gjakovës, në bazë të rastit duke u bazuar, kanë qenë shumë të dëgjueshëm, i kanë respektuar masat, kisha apelu që deri në fund të muajit ose deri kur janë këto masa, t'i respektojnë, ta kursejnë vetën, ta kursejnë familjen, t'i kursejnë punëtorët shëndetësor dhe jam i bindur dhe shpresoj që do të kalojmë mirë dhe si institucion edhe si qytetar do ta kalojmë edhe këtë sfidë, duke ditë që populli i Kosovës ka kaluar sfida më të mëdha. I nderuar, ju falenderoj për kohën dhe gjitha këto informacione. Faleminderit nga ana juve. E ne tani do të kalojmë në Spitalin Rajonal të Vushtrisë. I nderuar drejtori, nëse po na dëgjon. Sa po ta kemi gati drejtorin e Spitalit Rajonal të Vushtrisë Mursel Plana, do ta kyçim pasi që jemi edhe në minutat e fundit, po ashtu rikujtojmë se nga drejtori Enes Isrefi i Spitalit Rajonal të Mitrovicës ka bërë të ditur me herët përmes telefonit se janë duke operuar me masa shtesë, me ekipe shtesë edhe në klinikën infektive, siç e potencuan edhe drejtorët e Spitaleve Rajonale të tjera që po operojnë me kujdestari 24 orëshe. Sipas zotërisë Strefit, çdo gjë është në rregull pasi që atje nuk ka pacient të prekur me COVID-19, repartet të tjera po funksionojnë në mënyrë stabile. Pasi që jemi në minutat e fundit, kaq nga ky emision, shikues të nderuar, dhe ju lënë vazhdim me programin e Radio Televizionit Publik të Kosovës.